Mirë, si kundër e kemi deklaruar edhe më herë, tani kemi mbritur në minutat e fundit të programit Mirëmëngjes Shqipëri, ku sigurisht në këto minuta i kompensojmë her pas here sipas edhe zhvillimeve aktuale në vend. Do t'ja dedikojmë hapësirën në fakt kryeqytetit Tiranës dhe një ndryshimi që ka pësuar ajo ndoshta deri diku duke u bërë edhe më e vizitueshme dhe më e aksesueshme. Me ne në studio sot Andi Seferi, nën kryetari i Bashkisë së Tiranës për të folur jo vetëm për punët e përditshme dhe transformimin e Tiranës, por edhe për faktin se Tirana tashmë quhet ndryshe Tirana Youth Capital. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit shumë për ftesën, është gjithmonë kënaqësi të rikthehesh në këtë studio që siç u thash që 5 vjeç kam ardhur edhe më tutje pastaj. Jo vetëm lidhja që keni ju me studion, me Radio Televizionin Publik Shqiptar, por edhe për origjinën tuaj, sigurisht kur flasim për Tiranën, nuk do të mjaftonin minutat edhe orët, sepse aq më tepër që ju jeni në një post i cili ka një rëndësi të veçantë për kryeqytetin. Çfarë ka ndryshuar me Tiranën tuaj dhe Tiranën tonë? Sa turistike është bërë ajo? Faleminderit shumë për pyetjen, po realisht është një moment shumë i rëndësishëm për Tiranën, por një moment i cili është finalizimi një pune gjigande që është bërë gjatë gjithë këtyre viteve. Tani më Tirana është një metropol, është një qendër zhvillimi, është një qendër biznesi, por ashtu sikur se e thatë ju, këtë vit është dhe qendra e rinisë europiane. Pra, është hera parë që një kryeqytet shpallet kryeqyteti i rinisë për vitin 2022. Realisht është bërë një punë gjigande, ashtu sikur se e thash, në të gjitha drejtimet. Pra, fakti që të përmbledhësh gjithë punën në kaq pak minuta, por së bashku do prekim gjërat më... Duke filluar që është nga zgjerimi i territorialit Tiranës, pra reforma territoriale bëri që Tirana nga 45 kilometra katror të shkoj 1000 rreth 1200 kilometra katror, pra një zgjerim. Po, ka arsye rezultate i dëshirës së qytetarëve për të jetuar në kryeqytet. Eksakt, por kjo ka qenë sfida e parë për të çuar shërbimet, pra çdo banor i bashkisë Tiranës të marrë shërbimet njësoj sikur të jetë në mes të njësisë 5, pra ose bllokut. Pra, e dyta, pjesa e jo vetëm e shërbimit, por infrastrukturës, pjesa e shkollave, pjesa, pra janë shumë element të cilët janë shtrirë në kohë dhe e kanë formuluar, e kanë bërë këtë Tiranë kaq të bukur dhe në qëndër të gjithë shkaje. Por ajo që e zbukuron shumë më tepër, sepse kaluam një periudhë gjatë vështirë, kaluam një periudhë që realisht nuk e di që do duhen breza që të provonin ato që provuam ne brënda 2 vitesh, 2 vite gjysëm, pra kaluam një tërmet, ku solidariteti, mështetja, tregoj që po bim zbashku, por edhe ngrijemi zbashku, kaluam një pandemi me të gjitha pasojat që kjo pandemi pati, por edhe tani jemi në këtë periull jo të këndshme se si rezultati luftës. Pra, brënda 2 vite gjysme kemi kalu 3 sfida dhe po kalem 3 sfida që gjë që ka bërë që të lidhemi më ngusht me njëri tjetrin, me institucionet, por të lumtur që mbështetemi dhe kuptohemi nga qytetarët e Tiranës. Ama këtë vit ja vlen që të festojmë, duke qenë se do të jemi dhe kryeqyteti i rinisë, si do të jetë këtë vit Tiranë? Ka filluar festimi. Si do të jetë këtë vit? Çfarë do të kemi ndryshe për qytetin e Tiranës? Atëherë, ashtu sikur se ndjehet, tani më kanë filluar aktivitetet e vitit Tirana kryeqyteti i rinisë europiane. Ky ishte një rezultat i punës gjithëve bërë, pra jo vetëm e bashkisë, por institucioneve, rinisë dhe shumë halkave të tjera që bëri të mundur që Tirana të zgjidhej si kryeqytet. Por nga ana tjetër, bëhet një punë gjigande pikërisht për promovimin e vlerave më të mira të rinisë. Vlera të cilat nuk janë vetëm në aspektin kulturor, por janë në aspektin qoftë edhe në mënyrën se si ngjizen politikisht, qoftë në mënyrën për inovacion, rinia që krijon për tokën, për ekosistemin, rinia për kulturën, pra janë 8 kategori ku po përmblidhen aktivitetet të cilat normalisht nga Kongresi i Rinis janë edhe mbështetur financiarisht në mënyrë që çdo grupim rinor,
çdo shoqat, çdo i ri, çdo institucion që lidhet, po, të jetë në qendër të vëmendjes, të gjej vetveten dhe të mbështetet për të bërë sa më mirë atë qëllimin dhe misionin e tij, në mënyrë që të gjithë përfshi rinin europiane, por në qendër të jetë rinia shqiptare. Në këtë kuadër, shumë universitete, nga e gjithë Shqipëria, shumë shkolla, shumë qendra rinore, kanë aplikuar, janë përfshirë, por një gjë e bukur për të qenë në këto projekte të cilat ngjizen nga rinia jonë, por kanë mbështetjen edhe të rajonit, vendeve të tjera të rajonit. Shumë e këndshme është edhe fakti sepse tani më kjo nuk është vetëm diçka e rinis, por janë përfshirë edhe përfaqësitë diplomatike, ambasadat, ku gjithë se cila prej tyre do të ketë javën e tyre në këtë vit, gjë që do të bëjë, ata një pas pak ditësh fillon në java franceze, ku do të rifokusohen, ku do të fokusohen të gjitha projektet, të gjitha aktivitetet, me atë vend përkatës. Normalisht pa lënë, pra të personalizuara, por pa lënë më njan aktivitetet të tjera. Por zoti Seferi, ne e dim që për fat të keq medalja ka dy anët e saj, teksa Tirana është shpallur kryeqyteti evropian i rinisë dhe patjetër shërben për një lloj diversifikimi kulturor në sektorin e rinisë, nga ana tjetër ka plotërinë të cilët duan të ikin nga Shqipëria. Dhe në kuadër pikërisht të shpalljes si qyteti evropian i rinis, a ka bashkia një plan strategjik për punësimin e të rinjve dhe për t'i integruar ata dhe për t'i mbajtur në vend? Është shumë e vërtet kjo pyetje që juve më bëtë, për faktin sepse një pjesë e mirë e drejtorive të bashkisë ka fokus punën e rinis. I kemi dedikuar një agjensi, pra agjensia e rinis, e cila ka si fokus punën me të rinjt, duke filluar që është nga karta e studentit dhe duke e mbyllur me pjesën vullnetare. Pra kemi një armadë, do të thoja, të vullnetarve të cilët janë pjesë, por nga ana tjetër janë shumë drejtori, si që është drejtoria e nxitjes së punësimet, si që është drejtoria e rinisë, zyra e karrierës për studentët, të cilët janë të fokusuar jo vetëm thjesht për të dhënë informacion, por për të qenë në plan të parë për sa i përket ngjizjes që duhet bëhet me realitetin për sa i përket të kompanive me rinin që drejtohet. Por nga ana tjetër ne kemi një projekt shumë efikas që është ajo e praktikave mësimore që kryen në bashkinë Tiranë. Që do të thotë, edhe gjatë, sepse një nga problemet është niveli që do të jetë i riu mbasi të mbaroj studimet, a do t'i përshtatet vendit punës. Dhe prandaj, praktikat mësimore zhvillohen në bashkinë Tiranë, pikërisht për të ajornuar, pra jo vetëm me, t'i themi, kurikulat mësimore, por edhe me praktikën se si ndodhë. Dhe për këtë arsye, shumë të rinjë mbarojnë praktikat mësimore në bashkinë Tiranë dhe në drejtoritë e saj për t'u pregatitur pastaj për vendet e punës. Dhe pse jo, një pjesë e mirë e tyre kanë qëndruar dhe kanë vazhduar të punojnë aty. Zoti Seferi, një pikë tjetër interesante përse e përket politikave bashkiake për qytetin është edhe dita pa makina. Duket sikur, nëse do kthehemi pak mbrapa në kohë gjatë pandemisë, dita pa makina ose ditët pa makina i bën shumë mirë qytetit të Tiranës. Dhe mbaj mend një premtim të zotit Velje, i cili tha do ta shohim që në të ardhmen çdo e diel të jetë pa makina. Duket sikur kemi mbritur në këtë ditë apo jo? Po, është e vërtet. Atëherë tani më u bë 7 vjet në këtë funksion dhe që në kryet herës ne kemi aktivizuar këtë nismë dita pa makina, e cila është mbështetur mirë nga qytetarët e Tiranës. Por nga ana tjetër, tani u vendos që çdo ditë e diel do të jetë pa makina, nismë e cila realisht i duhet qytetit. I duhet qytetit nga dy këndvështrime. Jo vetëm thjesht për uljen e ndotjes së gazrave të makinës që emetojnë, por nga ana tjetër edhe bërjen të sajën një mënyrë tjetër lëvizshmërie të këtij qyteti. Që do të thotë,
aq më tepër që janë dy akset më kryesore, pra nga Myslymshyri dhe Bulevardi Dëshmorët e Kombit, këto janë dy akset që bllokohen ditë të dila, pra nuk është asnjë sforco jetësore për qytet. Jetësore, absolutisht. Është vetëm kthimi në një kënd të madh për fëmijët që duan të lëvizin me bicikleta, për gjyshet që duan të shëtisin, duke krijuar këtë lloj mobiliteti, duke e kthyer në një traditë bukur. Por nga ana tjetër shikojmë që kemi marrë shumë, ti themi shumë shtetje për këtë gjë, pra njerëzit e dëshirojnë të kenë një qendër të tyre. Pra do të jetë afatgjat, thonë, kjo do të jetë afatgjat. Kjo do të jetë afatgjat, duke llogaritur pastaj që gjatë ditëve që gjatë ditës që do bllokohet, do të ketë shumë aktivitete, do të ketë duke bërë një lidhje natyrore me parkun e Liçenit. Pra e gjitha do të kthehet në një oaz për qytetarët e Tiranës në mënyrë që të dalin të. Zoti Seferi, ju përmendët në fakt gjatë analizave dhe shpjegimeve të politikave të ndryshme të bashkisë dhe fenomenin e fatkeqësisë natyrore të tërmetit të 26 nëntorit 2019, ku për fatkeq pati një impakt edhe në disa godina, shkolla, qendra të rëndësishme edhe në kryeqytet. Në çfarë faze është tani më procesi i rindërtimit? Po, është e vërtetë që pjesa e tërmetit dëmtoi qytetin e Tiranës, qyteti i cili ashtu siç thash tregoi që ditëm shtetet tek njëri tjetri, bashki e cila diti të menaxhojnë në mënyrën më perfekte këtë situatë për faktin se ashtu sikur si jeni dëshmitar nuk pati asnjë grumbullim nëpër stadiume, por direkt mbas gjithë që ndodhi u aktivizua bonusi që ras ku familjet që humbën shtëpi u strehuan në shtëpi të tjera me qerak, po kur bonusi IPE dhe subvencionohet nga Bashkia e Tiranës. Nga ana tjetër, në mënyrë energjike, kaluan dhe gjithë procedurat duke bërë që qësh nga njësit administrative rurale dhe deri në qëndër të Tiranës, të gjithë ata që kanë humbur shtëpi si pas klasifikimit, pa dashur të zbresim në teknikalitetet, por i referohemi atyre që kanë humbur shtëpi, sepse pati dhe dëmtime niveli parë, 2, 3, 4 dhe 5 apostaj, por ato që humbën shtëpit, duke filluar nga njësitë administrative rurale, fshatrat të tërë që janë ngritur me shtëpi të reja, pra i referohem që nga Ndroqi, Peza, Zallherri dhe njësitë të tjera, ku janë shtëpit të mbaruara, dhe deri duke e përfunduar gjë që ka kaluar dhe në këshill bashkiak, përsa i përket kombinatit dhe pesmajt. Të famshmën pesmaj për zhurmën që e metoj. Pra, është në një gjëndje shumë pozitive, është një pikë shumë pozitive dhe shumë shpet nuk do të ketë asë një gjurmë të tërmetit, por jo vetëm për familjet të cilat humbën shpijet, por edhe ato që kanë qënë ishën në probleme sociale, cilët përfitojnë edhe ajo nga zgjidhja e tërmetit. Në ana tjetër, bëhet çështë e mundur, pikërisht që kudo që nga njësitë administrative më periferike, dhe në qëndër Tiranës, kjo plak që ishte dikur të mos ketë më gjumë. Zotë Seferi, ne ju falenderojmë shumë për këtë vizitë të tuaj në studion. Falenderit shumë të mbarë në vazhdim. Ndërkohë, së bashku të shkojmë tashmë në përmbledhjen ditore, shohim pikat më pikante të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri.